Jemi sërish drejt për së drejti së bashku, tani më me një lajm të fundit, duket se ka zhvillime të reja sa i takon çështjes së kryeparshkiakut të zgjedhur të Himarës Fredi Beleri, i cili vijon të jetë në qelinë e Burgut pasi akuzohet për shpërdorim detyre dhe korrupsion. Do kemi mundësinë që të lidhemi tani me gazetaren Klodiana Lala për të mësuar të tjera detaje dhe informacione. Klodi, të përshëndes, si po vijon në çështja e Fredi Belerit? Përshëndetje Daliana, në fakt ky raportim ka të bëjë pikërisht me kërkesat e Fredi Belerit, kryebashkiakut të zgjedhur të bashkisë së Himarës në zgjedhjet vendore të 14 majit, i cili synon të marrë një leje të përkohshme dhe të betohet e të marrë detyrën. Por kërkesat e tij në lidhje me këtë çështje janë duke bërë një ping-pong në institucionet e drejtësisë shqiptare, sa te prokuroria e posaçme, në gjykatën e posaçme e po ashtu në drejtorinë e përgjithshme të bulgjeve së fundmi edhe në gjukatën e Durrësit. Vendimi më i fundit është ai i datës 18 shtator 2023 i firmosur nga gjyqtarja Fiorella Davidi, e cila ka marrë në shqyrtim një kërkesë të avokatëve të zotit Beleri, të cilët kanë ankimuar vendimin e drejtorisë së përgjithshme të burgjeve, që ka refuzuar kërkesën e kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës Fredi Beleri për të marrë leje të posaçme dhe për të betuar e për të vijuar detyrën. Në këtë vendim, të cilin News 24 e disponon të plot, gjyqtarja Davidi ka shpallur mos kompetencën lëndore të kësaj çështje, pra nuk e ka marrë në shqyrtim dhe thotë që nuk është kompetencë e saj për të shqyrtuar një vendim të drejtorisë së përgjithshme të burgjeve, por e transferon këtë çështje për kompetencë në gjykatën e Durrësit. Por në fakt për të ardhur deri në këtë vendim ka vendime kontradiktore mes gjykatës, por edhe disa momente që i kanë paraprirë këtij vendimi. Fillimisht, avokatët e zotit Beleri u drejtuan gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, duke kërkuar prej saj leje që zoti Beleri të lirohej dhe të dërgohej në bashkinë e Himarës, aty ku të betohej përpara Këshillit Bashkiak për të marrë detyrën. Në atë kohë, Atalanta Zeqiraj, pra gjyqtarja e gjykatës së posaçme, doli në konkluzionin dhe mori vendimin se kjo çështje nuk ishte kompetencë e gjykatës, por ishte kompetencë e drejtorisë së përgjithshme të burgjeve si autoriteti që mund të jepte leje të posaçme për të paraburgosurit apo të dënuarit dhe vetëm ky institucion mund të jepte një përgjigje në lidhje me rastin e zotit Beleri. Me këtë vendim në duar, avokatët e zotit Beleri u drejtuan drejtorisë së përgjithshme të burgjeve dhe kërkuan leje, por po ashtu kjo drejtori e refuzoi kërkesën e tyre, çka i detyroi ata të drejtoheshin sërish gjykatës së posaçme, duke ankimuar këtë vendim si të paligjshëm dhe të pabazuar në të gjitha rregulloret e drejtorisë së përgjithshme të burgjeve. Por ndryshe nga gjyqtarja Atalanta Zeqiraj, gjyqtarja tjetër, Fiorella Davidi, doli në një tjetër konkluzion. Ajo tha se nuk është kompetencë e gjykatës së posaçme për ta shqyrtuar këtë kërkesë, por duhet të shqyrtohet nga gjykata e Durrësit. Pra, kjo dosje, kjo çështje, ky aspekt i dosjes penale ndaj zotit Beleri është duke bërë ping-pong sa në njërin institucion në tjetrin. E tashmë, dosja në lidhje me kërkesat për të betuar është dorëzuar në gjykatën e Durrësit, por ende nuk është vënë në lëvizje nga ana e gjyqtarëve, çka do thotë se do të jetë gjykata e Durrësit në finale që do të vendosë nëse Fredi Belerit do të jepet leje për të betuar dhe për të marrë detyrën si kryebashkiak i Himarës ose jo. Megjithatë, kjo është një ndër aspektet më të rëndësishme sa i përket të gjithë procesit, sepse procesi penal pritet të filloj në themel, gjykata e posaçme i ka kaluar për gjykim dosjen penale ndaj tij, duhet të saktësoj në lidhje me hyrjen që ju bët, zoti Beleri dhe i panderi tjetër Pandeliko Kaveshi akuzohen vetëm për veprën penale të korrupsionit në zgjedhje dhe nuk kanë akuzat të tjera penale. Procesi pritet të nisë së shpejti, por nga ana tjetër, tashmë do të kemi një proces për zotin Beleri edhe në gjykatën e Durrësit dhe ka të bëjë pikërisht me kërkesat e tij të vazhdueshme për t'u liruar. Pra fjala e fundit, Klodi, i takon gjykatës së Durrësit për të marrë një vendim final me gjithë ping-pongun që ti përmende, duke qenë se gjykatat pasojnë njëra tjetrës dhe shpallin mos kompetenca. Fjala e fundit i takon gjykatës së Durrësit, pra çështja tani më ka kaluar në duart e gjykatës së Durrësit. Atëherë ju thanë që gjykata e posaçme ka patur vendime kontradiktore sa i përket kërkesave të zotit Beleri për t'i dhënë leje të përkohshme qoftë edhe disa orëshe me qëllim që ai të shkojë në Himar dhe të marrë detyrën sipas procedurave ligjore, sepse nëse ai nuk bën betimin,
përpara këshillit, nuk mundet të vijojë, nuk mundet të fillojë pra detyrën, edhe pse nëse do të jetë prapa hekurave, se duhet ta sqarojnë për opinionin publik, normalisht duhet të delegojë funksionet nën kryetarit të bashkisë. Por në rastin konkret ai ende nuk është një kryetar në detyrë i bashkisë së Himarës, ndonse ka rezultuar fitues në garën e zgjedhjeve vendore të 14 maj. Duhet theksuar se këtë vendim që do të jap Durrësi lidhet pikërisht me aspektin e betimit, jo me çështjen penale ndaj tij, sepse sa ju përket akuzave penale ndaj zotit Beleri, do të jetë gjykata e posaçme ajo që do të vijojë shqyrtimin e dosjes penale dhe do të vlerësoj nëse prova dhe fakte që ka siguruar prokuroria e posaçme janë të mjaftueshme për ta cilësuar atë fajtor ose jo. Ndërkohë nga ana tjetër është gjykata e Durrësit ajo që do ta vërë në lëvizje këtë çështje dhe do të vendos nëse mund të jepet leje zotit Beleri, pra nëse do ta konsiderojë të ligjshëm ose jo vendimin e drejtorisë së përgjithshëm të burgjeve. Nëse ky vendim mbetet në fuqi, pra vendimi që drejtoria e përgjithshme e burgjeve ja ka refuzuar kërkesën e zotit Beleri për leje posaçme, atëherë avokatët janë të detyruar të drejtohen apelit. Në të kundërt, nëse ky vendim rrëzohet, automatikisht drejtoria e përgjithshme e burgjeve është detyruar që ta zbatojë vendimin e gjykatës dhe ta shoqërojë zotin Beleri për të bërë edhe betimin dhe për të marrë me mandatin e tij si kryebashkiakt të Himarës. Duke qenë se më parë është deklaruar që situata e tij juridiko-penale nuk ka të bëjë me procesin zgjedhor derisa të ketë një vendim të formës së prerë nëse ai do të shpallet apo jo fajtor. Nga ana tjetër, çfarë do të ndodhë nëse marrim të dyja rastet, pra çfarë parashikon në legjislacionin shqiptar? Legjislacioni shqiptar ose më saktë kjo është rruga dhe ky është pingpongu që po bëhet pikërisht me lejen e posaçme. Avokatët e zotit Beleri janë duke insistuar që të marrë një leje të posaçme me qëllim që ai të shkojë në ambientet e bashkisë së Himarës, këshillit bashkiak në rastin konkret përpara të cilit bën betimin. Dhe deri në këto momente kjo leje posaçme qoftë edhe disa orë, sepse mjaftojnë disa orë për shkuar atje për të bërë betimin dhe për të rikthyer në qelitë para burgimit ku mbahet në masën e arrestit me burg. Sigurisht që ligji është ka në duke një vakum që me sa duket nuk e ka shumë të qartë situatën në lidhje me këtë moment. Shumë juristë janë të mendimi që zotit Beleri duhet i jepet leje për tu betuar dhe më pas të kthehet në qelitë para burgimit dhe do të jetë në kushtet kur ta delegoj detyrën tek nën kryetari dhe më pas nëse mungon më shumë se 3 muaj në detyrë, atëherë mund të ndërhyjë qeveria, në rastin konkret jo kryeministria, qeveria dhe ta shkarkojë atë. Por kjo është një hallkë e dytë e gjës. Në momentin e parë duket sikur ka një vakum ligjor, ndaj zoti Beleri insiston dhe e konsideron si një të drejtë themelore dhe kushtetuese të tij që t'i jepet leje për tu betuar e për këtë arsye gjykatat kanë qenë jo vetëm kontradiktore, por po bëjnë një ping-pong në lidhje me rastin konkret. Ju thash, brenda një gjykate ka patur dy qëndrime të ndryshme, tashmë çështja ka kaluar për kompetencën e gjykatës së Durrësit, do duhet të kthejmë tashmë syt nga Durrësi për të parë nëse do ta detyrojë gjykata e Durrësit drejtorinë e përgjithshme të burgjeve që të jap leje zotit Beleri apo do ta lërë në fuqi këtë vendim të drejtorisë së përgjithshme të burgjeve e pastaj zoti Beleri do të jetë i detyruar të ndjek rrugët gjyqësore. Megjithatë është një çështje e cila është duke vijuar, është dinamike. Në momentin që do të caktohet seanca në Durrës, do duhet të shohim dhe të presim vendimin e saj. Megjithatë, ju thash, juristët janë të ndarë, disa mendojnë se duhet lejohet për të betuar, disa të tjerë që jo. Ligji nuk është shumë i qartë në lidhje me këto moment, pra kur një kandidat arrestohet përpara zgjedhjeve, por më pas rezulton fitues, të paktën në rastin e kandidatëve për kryetar të bashkisë, duke sikur ka një boshllok në këtë aspekt, megjithatë do duhet të presim gjykatën se çfarë do thotë. Po se mund të jetë edhe skenari, duke qenë se ky individ është i zgjedhur, ai mund të dalë dhe të bëjë betimin si kryebashkiak i Himarës dhe nga ana tjetër më pas të presin vendimin e gjykatës në formën e prerë nëse për vlefshmërinë e mandatit të tij apo jo. Dhe ndoshta këtë duan të bëjnë avokatët e Fredi Beleri, që të kenë mundësi që ai të betohet njëherë si kryebashkiak dhe më pas në bazë të vendimit të gjykatës ose më pas mbledhjes së Këshillit të Ministrave për të bërë shkarkimin e tij, mund të ndiqet edhe penalisht dhe më pas ta lirojë detyrën si kryebashkiak i Himarës. Ndoshta ky është skenari që dhe avokatët kërkojnë. S'mund ta quaj skenar, por strategji. Sigurisht që gjithë avokatët e të panderuve kanë strategji të ndryshme. Në rastin konkret, ato janë duke bërë, pra ekipi i avokatëve të zotit Beleri është duke bërë të gjitha përpjekjet e tij me qëllim që zoti Beleri të marrë detyrën. Çfarë do thonë gjykatat? Nuk mund t'i paraqyjojmë, do duhet të presim fjalën e tyre të fundit dhe do duhet të presim hapasapi për të parë nëse Fredi Beleri do t'i jepet ose jo leje posaçme
për të betuar dhe për të marrë detyrën si kryetari bashkisë së Himarës. E nga na tjetër do duhet presim edhe fjallën e gjukatës së posaçme në lidhje me veprën penale të korrupsionit në zgjedhje, sepse sikurse ne dim tashmë dhe është bërë publike, gjukata e posaçme e ka kaluar nga shqyrtimi para prag dhe ka vlerësuar që akuza është kualifikuar drejt. Tashmë do duhet shqyrtohet në themel nëse provat dhe faktet e prokurorisë janë të mjaftueshme për ta cilësuar atë fajtor. Gjukata ka në duar të gjithë fashikujt dhe prokuroria do të insistojë sikurse e ka në kërkesën për gjykim fajësisë zotit Beleri, duke pretenduar se ka provat sigurura përmes të një të infiltruari ose njeriu që është infiltruar nga ana e policisë, disa përgjime dhe vëzhgime që ka të bëjnë pikërisht me një moment ku sipas prokurorisë posaçme zoti Beleri ka premtuar një shumë prej 40.000 lekësh për 8 vota, pra nga 5.000 lekë për secilin votues, ndërkohë që parat sipas prokurorisë së posaçme, duhet citoj prokurorin, sepse janë të gjitha pretendimet e prokurorisë, nga ana tjetër avokatët kanë një qendrim të ndryshëm, ka dorëzuar lekët e infiltruarit të policisë. Duhet theksuar nga ana tjetër se gjykata e lartë pak ditë më parë nuk pranoi dy rekurset e zotit Beleri, njëri që kishte të bënte me shpalljen e paligjshëm të përgjimeve dhe rekursi tjetër që kishte të bënte pikërisht me zbutjen e masës së sigurisë, çka në fakt do t'i jepte mundësinë atij që të betohej dhe të merrte detyrën. Po Daljana. Klodi, të falenderoj për të gjitha informacionet që përcollën në studio dhe gjithë kronologjinë e ngjarjeve që kanë ndodhur deri më tani sa i takon çështjes së Fredi Belerit. Faleminderit. Ishim me këtë lajm të fundit, bashkë shihemi sërish në orën 11 në edicionin e zgjeruar informativ.